Jemi rikthyer sërish në studio, po buzëqer se e kam në studio deputetin e Partisë Socialiste Etjen Xhafaj, por këtë herë në cilësinë e ekspertit të futbollit. Zotë Xhafaj, kënaqësit kam në studio. Faleminderit për fjalët e mira, ekspert është fjalë shumë e madhe. Po jo, të gjithë bëhen nga pak ekspertë trajnerë. Unë kam tendencën të rri larg gjërave që sidomos ju qeni nga Vlora. Nuk jam ekspert i kësaj gjëje, po mund të them ndimin tim patjetër se si gjëja. Okej, do të flasim me zotin Xhafaj edhe për zhvillimin e politikës, po padyshim një hapësirë të madhe dhe kushtojmë kombëtarët si u duk përballë me Italinë. Mu duk ashtu siç besoj e kanë parë të gjithë ata që kanë luajtur sado pak futboll. Ishte një përballje jashtëzakonisht shumë e vështirë, nuk pritej që Italia të kishte atë formacion apo atë vullnet, sepse kishim pressing non-stop gjithë pjesën e parë dhe prandaj prej kësaj erdhi dhe pamundësia për të krijuar aksione. Kishim mes fushë që ishte nën performancën e saj normale, nuk do thosha më të mirën, se ishte goxha larg të qenurit më të mirën, dhe pastaj sigurisht kur mes fusha çalon në sulm dhe në mbrojtje është ku duken ato lloj problematikash. Por pjesën e dytë besoj që luajtëm ndeshje mjaft kompakte, sepse duhet konsideruar edhe një herë kundërshtarët që kishin përballë, ne jemi mësuar tashi që kjo ideja dhe motiviteti që na drejton në çdo gjë na detyron që të mendojmë gjithmonë që shikoj do fitojmë këtë, do fitojmë atë. Harojmë që deri para 10 vitesh as nuk do mendonim për rezultate të tilla, as nuk do mendonim që të ishim në këtë fazë të europianit, pra në fazën e grupeve. Besoj që ishte një performancë jashtëzakonisht shumë e mirë duke konsideruar edhe që ekipi është mjaft i ri në moshë. Kështu që eksperiencën e këtij niveli aty është eksperienca ndonjëherë që bën diferencën. Dhe po ta shikoni edhe nga krahu i Italis, ishin lojtarët më ekspertë ata që ne themi na ndëshkuan. Na ndëshkuan. Ndikuan në mënyrë të drejtë për drejtë në rezultatin e ndeshjes. Tani ti ndjesë ato me ti Etjen. Pa merak. Ti hyn tek ai grupi njerëzve që do kryzojnë Hysajn? Unë hy tek ai grupi njerëzve që thonë që një nga gabimet më të mëdha që ne bëjmë në Shqipëri është që kërkojmë të gjejmë gjithmonë fajtor për çdo gjë. Dhe të mos kuptojmë rrethanat apo të mos shikojmë atë që ishte në fakt e qartë aty. Sigurisht që Hysaj mund t'i jepte më tepër, por kjo nuk është çështje e një individi apo e një reparti. Ishte diçka e cila bashkëpunim me të gjithë. Unë pata shumë frikë, unë pata shumë frikë golin që erdhi aq shpejt, sepse për një ekip të ri, nuk kemi mësuar. Reagimi emotiv edhe të huton. Qoftë mirë, qoftë keq. Bie dakord më që ishte moment që nuk po dinim, s'po merrni vesh apo ndodhte. Patjetër që pati një moment hutimi të përgjithshëm në fush, Italia duke patur edhe më tepër eksperiencë në lojë të këtij niveli, edhe më tepër pritshmëri gjatë gjithë kohës, e menaxhoi jashtëzakonisht shumë më mirë se në atë moment, dhe pastaj sigurisht me kalimin e minutave dhe loja u balancua. Besoj që do kishte bër mirë që të kishin pasur ndryshime pak më herët. Kë, të jemi konkret tani, nuk jeni në cilësinë e deputetit, jeni në cilësinë e tifozit. Kë do doje, ku duhet ishin bërë ndryshimet më herët? Po mendoj që reparti mes fushës ishte tërësisht jashtë kohezionit. Aslani, Ramadani. Po të dy nga pak më Aslani gjithmonë pret që të bëj atë goditjen e geniu që i thon italianit, të bëj atë triblimin apo atë ndërhyrjen apo atë pasën që bëj diferencën dhe u pa me kalimin e minutave që kjo ndodhi nga anë e tij. Mendoj që ky ishte pikërisht ai momenti kur lojtar me eksperiencë si Sokol Cikalleshi do të kishin ndihmuar jashtëzakonisht, sepse është një lojtar që luan të dyja fazat, që kthehet dhe sakrifikon për ekipin, por nga ana tjetër shikoj. Ti e kundra. Në momentin ishte kundra që nuk u grumbullua. Pa tjetër që isha kundra, që në momentin e parë nuk doja të shprehesha publikisht, por mendoj që në momentet e motivitetit... Po Uzuni, sepse Gjysi pak më parë, unë do doja të isha Uzuni, do kishe tjetër... Jo, unë besoj që në të drejtim... Edhe Uzuni. Jo, unë mendoj që duke kuptuar dhe mirë kuptuar Silvinion që duhet zgjithë një nga të rinjt, mendoj që me gjitha të në momentet, shikon e momentet e emocioneve të forta, kapiteni ishte aji që i mbleth lojtarët dhe flet, është më i zëshmi, që i afron për vite me radhë, në kemi parë vetë Italinë që ka pasur lojtarët cilët kanë qenë kaluar ko dhe ditëve të tyre më të mira, por që kanë qenë ende në fush, ende kapiten, edhe gjithë klubet e mëdhaja e kanë praktikuar këtë, sepse kapiteni ka një rol tjetër përveç të qenurit lojtari më i mirë partit vet. Ka dhe atë rolin e të mbledhurit të ekipit, e të qetësuarit të gjakrave, e të le themi marrjes edhe nga ana verbale duke folur me shokët e ekipit, të qetësuarit të gjithë që loja të shkojnë ato që janë skemat dhe mundësitë normale. Dhe këtu e pam diferencën. Pra sa herë bënte pressing Italia ne kishim vështirësi kalimin e mes fushës. Në pjesën e dytë kur ne ishim duke bërë pressing shumë lart, madje edhe me 2 dhe me 3 lojtarë, lojtari italian gjithmonë e gjenin atë pasën që i nxirrte jashtë atij problemi dhe mendoj që në këtë është diferencë shumë e madhe. Nga ana tjetër, ky është futbolli.
se dhe nga ana dhe nga pala italiane po kryqëzohet mbrojtësi për atë gabim që bëri për golin më të shpejt Di Marco. Është krejt normale për tifozat, po mendoj që ta ngrësh pastaj dhe ta bësh këtë çështje kombëtare. Po tamam si Silina ta ngrësh. Ta ngrësh. Dhe ta bësh një çështje kombëtare është shumë shumë. Si duket atmosfera në Dortmund? Ajo që pen, ti nuk isha atje besoj, ti nuk isha, nuk ishin me atë grupin atyre që ishin të gjithë. Unë isha në Kavaj, e kam parë ndeshjen. Nuk ka shumë mirë. Pra ja, ja deputetin që duan. Etjen, si ishte, si do duket atmosfera realisht? Atmosfera ishte jashtëzakonisht elektrizuese. Mendoj që nuk është era e parë që kemi parë këtë. Ka ndodhur ndoshta në këto nivele. Në këto nivele sigurisht që është tërësisht ndryshe nga apo. Mbaj mend një ndeshje në grupe para do vitesh që kemi pas me Luksemburgun. Luksemburgu kishte vetëm 120 tifozë të Luksemburgut, se të gjithë tjerët ishin shqiptarë. Por ama sigurisht që është një moment përbashkues, është një moment suksesi kombëtar dhe pavarësisht rezultatit, unë mendoj që edhe kjo ndeshje me Italinë ishte një përfaqësim i denj i Shqipërisë. Ne një ditë përpara pam Skocinë me Gjermaninë, që praktikisht nuk kuptoi pse Skocia ishte aty, duke sigur si atëherë kur u hoq ish Jugosllavia dhe u fut Danimarka në Evropian dhe pastaj e fitoi Evropiani. Por mendoj që performanca e Shqipërisë, duke konsideruar të gjitha depresionet, se ajo mbështetje e madhe është nga ana tjetër edhe presion. Sepse duhet performosh edhe. Është si ato dritat e skenës që mund të flasësh me turma me nga 1000 veta 20 herë, por kur është ajo turma shumë e madhe, emocioni prapse prap është sigurt të mos kesh eksperiencë përpara. Edhen, pas nesër me Kroacinë. Çfarë na pret? Na pret një sfidë e jashtëzakonshme. Më e vështirë se me Italinë? Besoj që po, të dy ekipet do të luajnë për jetë vdekje, kështu që do të jetë nga të dy anët ka një nevojë të madhe për revansh. Nga të dyja tifozërit do të ketë presion shumë të madh. Kroacia është mësuar që të arrijë rezultate. Nuk kemi përplasje me Kroacinë, se mund kemi, nuk do kemi skena si ato ka... Serbi, Angli. Për fatin jo, nuk besoj që do jetë nga ana e tifozërisë. Besoj që tensioni do jetë i gjithë në fush. Kroacia ka një brez i cili po del nga futbolli i këtij niveli, të paktën për ekipet kombëtare dhe rrjedhimisht ata do duan tregojnë veten e tyre. Tani mes Italisë, Spanjës dhe Shqipërisë, sigurisht Shqipëria është objektivi. Për ta. Nga ana tjetër edhe ne kuptojmë shumë mirë që do të jetë, do besoj të gjithë çunat e kuptojnë shumë mirë.